Mirëmbrëma të dashur shikues, përshëndetje miqtë të emisionit Motiv, ja ku takohemi edhe këtë javë bashkë me ju për të sjellur motivin dhe pozitivitetin në ekranet tona. Jemi në gjysmën e dytë të muajit shkurt dhe këtë javë patyshim se një nga datat më të rëndësishme për gjithë popullin shqiptar është edhe pavarësimi i pjesës tonë më dashur, pjesës së Kosovës. Pra Kosova me 7.1 shkurt bëhet Republikë më vete. Dhe me këtë datë unë vendosa që të sjell diçka ndryshe në ekranin e televizionit. Besoj se të gjithë shqiptarëve tani më ju kujtohet ditari i luftës. I shkruar në kohën e luftës, por i risjellur është shumë vite më vonë, pasi që vajza autoria e këtij libri e gjeti ata. E gjeti mes kujtimeve më të tmerrshme të luftës, por për ta sjellur në një formë krejt tjetër dhe për të bërë sot një nga vajzat më të mira që i ka Kosova, vajzat më pozitive që i ka Kosova dhe që punon fort për të qenë një motiv i mbar dhe një motiv i mirë për bashkëmoshatarët e saj. Është libri Nuk du luft, ditari i Ana Frank të Kosovës, Reze Abdullahut. Unë sot Rezën e kam në studio, por fillimisht do të ndjekim disa inserte të shkëputura nga ditari e do të kthehemi më pas në studio për të folur për gjërat e bukura që Rezja i sjell pas luftës. Unë sot ja nisa me shkru. Më ka thonë Hala, na kena me shkru bashkë në këtë fletore. Krejt po folim për luftën. Krejt po thonë luft, luft. Gjysha ka thanë se vetë Zoti mundet me na ndihmu. Unë po i nditu i fol për luftën, edhe pse krejt po dojnë me mshef. Nga një herë edhe po qajnë. Në televizion kanë thanë se kanë vdek do njerës. Unë kur i kam vetë në shpi, më kanë thanë që kjo nuk ashtë punë e fmive. Na veç duhet me lujtë. Po na nuk jena budal, unë krejt e di që ka ka me u banë luftë. Do shta kanë me navra. Beja ka thanë, unë ju marë në Zvicër, sa atje kur nuk bëhet luft. Baci ka thanë, janë dëshkije, e kanë emnin Dora e Zez, me maska që në marrin neve shqiptarëve organet e mandin avrajnë. Ata kishin dasht me marrë edhe një djalë të na, e kanë kapër setre edhe ja kanë zhvesh setrën e u ka ikë. Unë smuj me nga shpejt, ata mujnë me mzanë mu, po Albani mundet me nga shpejt. Ata s'mujn me zanë Albanin. Unë e kam vetë babin. Babim ka thanë se mos me utut. Krit burat e mahalës hiq nuk flejnë. Në arrujnë neve. Ka thanë mos me i kaldzu kërkuj. As Albanit, as Dardanit, as Ardit. Ata nuk kuptojnë si kurone. Edhe babi ka thanë se unë jam princesh. E shkijet, princeshat nuk i marin. Po une nuk jam princesh për një mend. Vesh për babin. E Dorës Zez, hiç nuk i intereson a jam unë e princesha e babit a jo. Unë e kam vetë babin, a mujna me shku në Amerikë. Babi ka thanë, mbas lufte, se na kena me qenë gjallë. Unë ka me urit, me u bë e madhe, me u bë gazetare, me shku vetë në Amerikë. Ata na dojnë ne, unë ka me taku plot njerëz e ka me u kallëzu për luftën tonë. Për shkijet, për Dorën e Zez, për fëmijët që i kanë vra, për OÇK-n, për Adem Jasharin, për krejt, për krejt, për krejt. Lule për Kosovën. Kosova është plot me lule. Kosova është e bukur. Unë e du shumë Kosovën. Jam ba dy javë e na sot kena shku në shkollë. Kur kena shku në shkollë, na ka shtim susi me ledzu. Unë kam qenë të e ledzu. E kena ndi o shtimën. Po nuk e kena di qka është u ba. Korjeri i shkollës ka përdit që po vinë shkijet, me ndi krejt. Susi e ka qelë dirën e klasës, ka dalë me këqyrë të dritarja edhe i ka pa shkijet të shqitorja e bacit haki. Me tanke, me pusht këmdhaja. Susi na ka thanë me hynër banka edhe mos me qajt. Na jena tut, ama s'kena qajt, se ka thanë mësusi. Kena ndejt pak qashtu, diri sa ata kanë shku. Hic na kanë vra këtë herë. Kam shku shpejt e klase e Dardanit edhe Ardit, i kam marrë ata dy edhe jena përqafu. Kena ndejt brenda në klasë diri sa ka arë gjyshi me në marrë. Kur ka arë gjyshi, s'ka mu i gati fry me marrë. Gjyshi plak ashtë lodhë edhe ashtu të shumë për ne. Kur kena arë të shpia, ka qenë të e qajt krejt. Masandej, mamina ka mbaru një torte. Ka dasht me në gëzu. Ka thirë beja prej Zvicrën telefon, edhe a gjysyri. Janë mërzit shumë
edhe kanë thanë me uajnë që zu një video. Na jena veshmir edhe kena recitu vjesha. Me pas ata përkujtim prej nesh me bame na vra shkijet. Mami shumë herët po na shtin brenda në shpi. As po na len me dal me lujt shumë jashtë. Po luj na vesh të shpia e vjetër. Veç unë e qik, këta tre hiç nuk po luj me muë. Me kuklat e Zvicrës që mi ka prutit a drit. Ata sot kanë lujt luft. Albani u ba kisa shkijet, Dardani edhe Ardi janë ba UÇK-ja. Ata e kanë mujt Albanin, na kena këndu kangën e UÇK-s. Oj Kosovë, oj Djep Lirie, çdo shpi ka një bajrak. UÇK-ja të pas ka hije për atë dhe po dherë dhe gjak. Ardi nuk po din mirë qka është UÇK-ja. Na i kena kaldu se UÇK-ja është ushtria jonë, është atë dëmjashari. UÇK-ja lufton për ne, po UÇK-ja kur hiç nuk vrajnë fmi, se fmit nuk i bajnë keq kërkuj. Unë gjithë po foli vet me vete, po thom me pas shkijet fmi, ata si kishin vra fmijën. Po shkijet kanë fmi, po e kanë ata zemrën e zezë si kur shkijet e mdhaj? Po jo, fmija janë krejt mirë, veç shkijet i bajnë këqi. Ndoshta kur triten, ishtin me navra edhe neve. Ma ndej kena me lujt lastik, qashtu ka than Albani. Sa her po folim për luftën, mu e po më shkon mendja a ka me i ba unë 18. Unë du më u bo gazetare ose mjeke, me ndihmu njerëzit e luftës. Me pas qenë unë e madhe kisha shkunu që kë, edhe baci me halën kanë thanë me shkunu që kë, po s'kanë mujtë. A mone për një mend kisha shku. Kur ti bajt 18, a bajt luft a pet, edhe na e na gjallë, unë e ka me shkunu që kë. Kur gjithë kisha dasht ma shumë veç me qenë gjallë, mos me vdik. Ky flamur i thot, aha, veç me ndoti se ke me qenë gjallë. Kanë me navra krejtve, kanë me qenë një vort madhe dhe krejtve kanë me nashti aty. A i ka thanë se qashtu kanë ba ndrenic, në plot vende tjera kanë ba masakër. O zot jem, unë nuk i du shkijet, i kanë zemrat e këqia, janë sikur dreqi. Kam pa andër mbram, kishin ardhë shkijet këtu kishe. I kanë vra babin, gjyshin, Albanin, Dardanin edhe Ardin. I kanë marrë me urit njëherë, e tani mi vra. Babi kishe nuk donde mo adhan shkijeve, e tani e kanë plagos. Masandej, mu e ma kanë marrë fletorën, ma kanë ledzu, e kanë pa që u kam thanë si shkijet janë si dreqi. Kanë dasht me mvra, po nana u ka dal për para edhe kanë vra nanën. Kishe kanë bejt veç mami plagos edhe hala. E kishe mu e më kanë marrë me më qunë Sërbi. Jo, o zot, jam unë nuk po du me shku në Sërbi. U kam thanë kishe shkijeve se ma mirë me mvra. Unë kisha qenë të e fol jermë. Më ka thirë mami, ma kanë dhënë të ujë me pi, edhe më ka marrë në gji. Kena fjetë bashkë, unë stut na kur flej me mamin, asa i vjen e ramam. O zot, jem, së shumë unë e du mamin, nuk du me i bakë kur kush keq. Unë luftoj edhe me shkijet për mamin. Mami i ka bërtit flamurit edhe i ka thanë mos me na fol ma për luftën, as për masakrat, natën e mirë. Sot është ditë prill, unë sot e kam ditë lindjen. Heq nuk jam të e festu, as kërkush nuk ma ka uru, po nuk jam i dhru heq ma kërkan. Unë e di, unë e kuptoj që është luft, kam vdek shumë njerës. I kam vra plot fmi, gra, pleqe dhe gra shtat zana. I kam pan televizor edhe i kam din shpitu e fol. Kanë thanë se edhe na jena në rezik. Tasht i kryt gjanat na u kanë gjik neve. Mu e kryt fletoret, librat, kuklat, brezvicre, aparati. Mami ka thanë se si të kryet lufta kanë me mi blit reja. Une kam pa, une di që ata janë mërzit shumë, që na kanë gjik shpijën tonë tre. Jam mërzit edhe unë. Krejt shoqet më kanë thanë se na e kena shpijen shumë të mirë. Edhe unë për ditë linje kam pas me marë krejt klasën të shpija, me thire dhe mësusin, po tashma hiç nuk po du me festu ditë lindjen. Nuk po du as me blej kur gja, unë veç s'po du me vdek. Po du me qenë gjallë bashkë me shoqet e mia, mamin, babin, nanën, gjyshin, halën, dajt, tetën,
mësusin edhe krejt njerëz që unë i du shumë. Unë po du krejt njerëzit me qenë gjallë. Nuk po du me na masakru si kur televizor që shkan kalzu. Sot ka shku mami të shpia me ingjën me marë buk, unë e kam ikë për i traktori edhe bash me donën kena shku të një ushtari sërbis që ka qenë të narujt. Unë i kam kalzu që e kam dit lindjen edhe kam vet, a kan me na vra. A i ka nis me qajt. Unë e gjithë ka mendu që shkijet nuk qajnë. Na e natu të halama shumë edhe kena ikë shpejt. Po nashta ata nuk na vrajnë neve fmive, basja i ka qajt. Po qka me bana fmija vetë? Nësa ata i vrajnë këta tjertë, qush kena me jetu una vetë? Jeta është durat, unë e du këtë durat. Nuk e di, po unë sot shumë jam mërzit. Një dit ka me ardhë liria, e na kena me u këthynë Kosovë, në vendin tonë, shpia tona, në shkullon tonë. Këtu njerëzit janë shumë të mirë, po mus po mduket sikur të shpia. Po mduket sikur zemra ema është kretës brast. Këtu po folët edhe maqedonisht. Po më duket mua sikur janë shkijet. Ne po na shtin me lexu, me mësu maqedonisht. Susja hec po na don. Nuk e di. Në shpinë Kosovë krejt janë atë mirë. Edhe mua më kanë dhënë plot kukla. Po unë s'po moj me u knaq ma. S'po moj. Mua shpesh po më kujtohen krejt. Edhe Benji, sytë e Benjit me lot. Këtu edhe gjumi po më vjen ma ndryshe. Ndoshta në Shqipni me shku isha knaq ma shumë se janë krejt shqiptartë. Krejt sendet po më vinë pa lidhje, edhe pse jena gjallë. Kur gja nuk arë si në shpi, kur gja? Nuk kam atë qka kam pas në shpi, krejt jeta ka ndryshu. Mamina ka tha një dit, lufta ju ka rrit para kohe. Po kthehemi në shpi, po shkojna. Shkijet ka nik prej Kosovës, Kosova është e lirë. E dina, s'kena shpima, s'kena kur gja, për na e kena Kosovën e lirë, Kosovën pa luft. Na s'kena me utut ma, po kena me jetu si kur me krejt botën. Na jena gjallë, na po shkojna të shpia. Na s'kena me utut ma, po kena me jetu si kur në krejt botën. Na jena gjallë, na po shkojna të shpia. Krejt po qajnë prej gzimit, une kam ditë që liria është e mirë, po jo që ka të shumë. Po shkojna të shpia, të Kosova ime me lote me gjak, të Kosova ime e djekt, të Kosova ime e lirë, të dua Kosovë. A kanë pas, baku i me pije, preku të detit në malit të zije. Shikues dashur, duke dashur që ta kursejmë nga emocionet e shumta, Reza Abdullahu i sjellëm këto inserte në formë të gjiruar dhe besoj që ju sollën edhe tani emocionet shumta, sepse dim që ky dytar në kohën kur doli në pah në vitin 2013 krijoi një përshtypje shumë të madhe tek audienca dhe mori vëmendjen e publikut të gjerë shqiptar. Dhe tani Rezën e kam në studio. Reze, mirë se erdhët, faleminderit shumë që ke marrë rrugën pak më të gjatë nga Ferizaj për qenë me neve në studio. Faleminderit juve për ftesën, jam shumë e lumtur edhe shumë e nderume që pikresht me një përgjetar të pavarësisë Kosovës unë po vi prapë në Shkup. Ne jemi mike shumë të mira, unë të kam shumë për zemër dhe besoj që kjo bisedë do t'jetë më tepër bisedë mes mikeve dhe uroj që t'jemi pak të rezervuara nga emocionet dhe të flasim për gjërat e bukura që Rezia i ka sjellur pas luftës, sepse edhe emisioni jon atë intense ka që cilë pozitivitetin. Okay. Përpiqemi, po ne jemi njerëz dhe emocionet janë të pranueshme, po të bëjmë atë mirën. Reze, aktualisht je në profesionin e psikologes, ke mbaruar edhe studimet për psikologji, je një vajzë shumë aktive që merresh me shumë gjëra të ndryshme dhe fiks tani bëhet një vit që e bërë edhe promovimin e parë në Shkup të ditarit tënd dhe është edhe promovimi i vetëm që i ke bërë këti ditari. Është hera e dytë që vjen në Shkup për përvjetorin e pavarësisë dhe çfarë të reflekton ardhja jote sërish këtu? Në fakt, pas botimit ditarit, kam kalu ndoshta një periud shumë të ngarkume emocionalisht edhe pata hjek dorë prej promovimeve ose prej reklamimit
sa është dashtë ditarit, po një ftesë prej librarisë qarshis këtu në Shkop, nashta në zemrën e shqiptarve, absolutisht s'ka mujtë me refuzu, dhe ka qenë njona prej ndjenjave matë mira edhe prej pritjeve matë mira që unë e kum jetu ndo njëherë, edhe sot pikresht si kur tash një vetë po më kryot ajo ndjesi edhe unë ndjeva shumë mirë, shumë e lumëtër që jam këtë. Reze gjatë luftës ke qenë refugjate këtu, në Macedoni. Po. Dhe besoj se kjo është ndoshta një pikë fort që të lidhe e ke pak më me hatër këtë zonë, zonën e Macedoni. Sot do të takosh edhe familjen që ju ka strehuar gjatë luftës, është era e parë që do t'i takosh ata pas një periudhe kaq të gjatë. Më trego se si ndihesh, si është tani rrezja emocionalisht, çfarë pret kur t'i takon tani ata njerëz, kur ti shkel prap atë rrugë që i ke ecur ndoshta në atë kohë jo të këndshme për jetën tënde. Në fakt sapo e përmende, kapën emocionet, nashta kosa 17 vite që lufta ka kalu, edhe unë sot po rikthehem pikrisht sot po shkoj për me i taku. Ja një familje e madhe besoj, po mbi gjitha me një zemër të madhe që kanë treguar bujari të madhe, ashtu si që kanë treguar edhe shumë familje të tjera këtu. Ke qenë në shkollën, e ke përcjellë edhe shkollën në atë kohë besoj bashkë me fëmijët të tjerë dhe më shkëpu disa momente nga shkolla që mbase nuk i ke përmend në ditar. Në fakt po... Nëse i mban mend, sigurisht. Desha me thonë se sa po e përmende, u emocionova së të e vrejta, që se si. Edhe në fakt, në djenjëm po e mbaj këto, edhe me zi po presë me shku me i taku, njerëzit që në atë ko në patën hapë dyërt, në patën dhuru shpresat që neve në patën vra, apo patën provu me në kompenzu fëminin që neve në patën na u pat humb. E kuptoj dhe nuk do të ngarkoj më emocionalisht. Okej, e lëm tash luftën, flasim për gjërat e bukura që kanë ndodhur pasaj. Reze, pas luftës, Kosova filloi të lulëzoj, filluan të lulëzojnë edhe brezat e ri, dhe sot mund të them me përgjithësi mjaft madhe që rinia e Kosovës është rinia më e mrekullueshme nga gjithë rinia që e kanë trojet shqiptare gjithandej. Në ditare ke shkruar se unë do të shkoj në Amerikë të bëhem gazetare dhe do t'i tregoj botës se çfarë ka ndodhur. Ti botës ja dokumentove përmes ditarit se çfarë ka ndodhur në Kosovë. Po më trego, kjo ëndra jote për të shkuar në Amerikë që realisht e ke prekur, një ambicie që ti e realizove, më trego çfarë emocionet ka sjell, çfarë eksperiencë ishte pastaj të shkelësh në Amerikë dhe realizosh një ëndër që e ke pasur qysh në fëmiri? Po, ka qenë ëndra ime, ndoshta dhe si reakcioni kohës luftës, kur shpëtimin e vetëm e kemi pa Amerikën, dhe mandej vite mas lufte, kur unë u buna studente, dhe nisa me hullumtu mundësit e mija si studente për me vizitu Amerikën, ja dola, shkova në Amerikë, mes takimit shumë studentave prej shumë vendeve të ndryshme të Europës, të botës, se kom lanë asë njëherë pa e përmend për jetime tona, luftën, që për shumë prej tyre ka qenë ndoshta të regjimi ma i dhimë shërqata e kanë dëgju, po ja dolem. Reze kanë kaluar, si që the, 17 vite nga ajo kohë dhe Kosova tashmë bën një rrugë të gjatë nga pavarësimi i saj. Më trego se ty dhe të rinjve tjerë të brezit tëndë, çfarë ju reflekton dita e pavarësisë Kosovës, me që jemi tani edhe afër kësaj dite? Fakt, dita në luftën e Kosovës kanë qenë mbi 15.000 njerëz të vrarë, 5.000 gjtukën që ende shumë prej tyne nuk djetë se ku janë, 20.000 gradë dhunume, shumë lëndime, shumë trauma, shumë humbje, edhe
u pavarsu Kosova, po prap se prap në veçanti, kur vije dita e festës pavarsis, prap ajo pesha, ajo ndjenja, se kemi humb shumë për këtë ditë, është shumë prezente, edhe njëjtë sa gëzimi edhe emocioni i dhimbjes është ende shumë i pranishëm, që e bën ndoshta një ngjarje sa të shtjeta të paharrueshme. Në një poezi shumë të bukur të ëndër me që merresh ende me poezi, duke u referuar kontributit të kryekomandantit Adem Jashari, ke thënë, ti që na e rënjose Kosovën të madhe apo të vogël. Dua të marrë mendimin tënë se si është Kosova sot, në sytë juaj, në kuptimin që është ajo Kosovë që ju e keni ëndruar, sa punoni ju për ta bërë një Kosovë më të bukur, si një brez që ka përjetuar luftën dhe tani e jetëson me një energji shumë të fortë se sa atëherë. Në fakt, Kosova nuk është ajo që na e kemi ëndru, Kosova tash ka disa luftra tjera që duhet me i bo zhvillimi ekonomik, ndoshta ka njerëz që janë shumë të varfër, ndoshta zhvillimi i arsimit, ka krimet ende nuk janë spart, nuk janë dënu fajtorët, që e leni pink, që e leni bar, të krejt nga gjeneratat e reja që sot vim, edhe lë për shtypjen se njerëzit munden me dëmtu dikën tjetër, po ata munden me kalu pa u dënu, edhe që del jo shumë e drejt, jo shumë ferë. Po gjithësësi, Kosova ka tri, ka shumë tri që përpichen shumë, nashta edhe një ndër atat shumëtit që përpichemi me jadal, po një diçka që unë kisha dasht me potencu edhe që është ndoshta një brengë e imja të je lidh me aktivitetin tim për të drejtat e gruas, është dhunimet e grave, që si që përmenda pak më herët janë ndoshta mbi 20.000 gradë dhunume që asnjëherë nuk është kërku as me u zbardh këto dënime dhe me u kërku kompensim. Asnjëherë një gjë e tillë nuk është bë, përveç ekspozitës së si vjetme që ishte, mendoj për ty, që simbolizante kur gratë edhe burrat e Kosovës japin, dhurojnë fustanet apo pantollat e tyre për me u sensibilizu me gratë e dhunumet Kosovës. Kjo ndoshta është një plagë që na përpiqemi ose që duhet me u përpiq hale më shumë për me aktualizu në mënyrë që gjanat mos me u harru pa u tregu si kanë qenë realisht. Të ndalemi pak te kë periudha kur ditarit doli në shesh, pas një vendimi shumë të vështirë të ndin që ta botosh dhe me një insistim të fort të profesorve tu që aji të del në shesh dhe të lexohet nga audienca. Besoj për një kohë rekord krijoi një, ta themi, një impakt shumë të fuqishëm, jo vetëm Kosovë, por edhe këtu në Maqedoni është përndar mjaft shumë, në Shqipëri gjithashtu. Më trego se si ndihet rrezja me faktin që e ka lënë një dokument të fuqishëm të asaj se çfarë ka ndodhur në luftë. Është përgjithësi, ndoshta është më tepër përgjithësi se sa është krenari ose një ndjenjë pozitive. Kur ditari është dalë në fillim, nashta pri një studente të zakonshme të psikologjisë që ka shumë andra sigurisht, por vetëm aq që përpiqet shumë për me i realizu, edhe ditari publikohet edhe ti paprit mas shëndrosh në fytyrën që e simbolizon luftën, që ti e simboli i lirisë, edhe njerëzit të shkruajnë, të japin kaq shumë komente, një ndërtadhe unë kam qenë. Po, të rëfejmë për jetimet e tyre, edhe, por, pa tjetër se kanë qenë ndoshta mesajet matë mira, matë ndjera, ma preksi që ka marë ndo njëherë, po kanë qenë edhe aqë ngarkes për mu. Kanë qenë tepër ngarkes emocionale, sa ndoshta një ko më zhdasht me punu shumë e vetën, që me marë vetën edhe me kalu, se për gjithë ato vite që kishin kalu prej luftës, me rilezimin, me rigjetjen e ditarit,
krejt ato ndjenja dhimbjes, ajo traumë e akumulume brenda rezës, brenda meje, shpërtheu edhe rezja e pati shumë, shumë të vështirë. Por, kaloi. Sigurisht u pas ofër shumë njerëz që më kanë mbështet, kaloi. Ditari është gjetur në një formë mjaft çuditshme. E ka gjetur halla jote, ma tregu pak atë historisë, shumë interesante. Po, në fakt halla po martohej edhe e ka pas në paj, ose ne i themi andi qezin, po ka qenë ditari ku kemi shkruj dyat bashk, njajën pjesë kam shkrujton edhe tjetërën pjesë ka qenë ditari saj, që ndodhë gjithmonë me përmenë se frymëzimi jam për me shkruj ditari, gjithmonë ka qenë hala, prej e vogël, lashtë ajo gjithmonë më ka shty, më kam su se që është du të me mbajt një ditarë, se me shkru për jetimet të tua, ndjenja të tua, gjithashtu edhe mami, nashta për me kuptu ma mirë botën e një fëmijë të vogël, se qka kanë mendje, ditari ka qenë forma ma e mirë, ma e duon. Edhe kur hala ma soli, e morëm ditarin, po e lexojmë krejt shtëpia bashkë, po qeshim edhe po qajmë, po qeshim edhe po qajmë, nuk e di... Ndoshta është një ndër momentet ma prekë se tjetës, kur ti haron se je kanë fmi, ti haron se ke kaluna për diçka tilë, edhe momenti kur ti e merë e ledzan, këthe, oa, a jam one kjo, a onë kum kaluna për këto gjana, e qudeqme, interesante, edhe shumë emocionuse. Pa dyshim, rezja pas luftës nuk është një vajzë që rime një anë, që është janë famën që gjithë shqiptare t'ja dhan me titullin Ana Frank e Kosovës, por për kunder kësaj, për vojnë e saj në luft, të merin që e ka kaluar, mundohet që në gjdo form t'a shrydzoj për bukur. Po e them bukur sepse punon shumë. Punon shumë qoftë me organizatet e njerëzve me nevoja të veçanta, qoftë me... aktivitetet e ndryshme feministe dhe kauzat që veç më i përmende, por gjithashtu ke pasur trajnime të shumta, punëtorit të shumta që ke ndjekur për ta risjell atë që e ke përjetuar në luft, por në forma artistike. Ma trego eksperiencën në Zhene Juga, ma trego eksperiencën në Britani, gjitha eksperienca që i ke kaluar pas luftës, po që e ka në rënjën tek lufta dhe ta jo që rezja do t'ja dokumentoj botës. Në fakt, para eksperiencës me organizatën Zhene Juga, që vjen prej Beogradit, për hirt par, pas lufte, pata pas rastin me taku një djallë sërb në Amerikë, edhe kujtime gjithë shka për mu ishte shumë e friskët. Edhe, kam pas shumë vështirësi për me ndejt pranti, me ndejt oferti, edhe me një farë forme, si kur qëto njeri që është sërb, ka faj. Të me thonë, ka qenë kjo ndjenja kurun e këmë takua djallin edhe s'ka mund asë njëherë me konsideru si kur një shok ose si kur një kolegë që ka ardhë dhaj prej Balkanit edhe që po takohemi në bashkë edhe që dumi me shkëmby përvoja, jo, asë njëherë. Mandej, tash sfoni, vitin që shkoj, organizata Art Poles, organizata jo qeveritare Art Poles Qendër për Zhvillimin e Arteve në Prishtinë, organizoi trajnimin me temën Gratë Kosovare u thojnë për paqe. Në fakt, ishte në partneritet me organizatën Zhene Juga që vinte prej Beogradit dhe dy gratë trajnuse që ishin, ishte Gordana dhe Maria që ishin serbe. Trajnimi ka qenë ofer 5 dit, po, edhe e di mundë me thonë se ditën e parë, kur na e kemi fillu trajnimin, kemi qenë shumë të zemrune me ato, vetëm fakti se ato janë sërbe, kemi ndje shumë zemrem, shumë emocione, kemi dashtë si kur pa tjetër me u tregu atyre se këtu ka ndodhë luft, këtu ka mvra shumë njerëz, edhe këtu ka pas të mere. Ma ndej ditën e dytë, ne nisëm me pasë, ato po ndjejmë bashkë me neve. Edhe ndoshta për i përvojave ma interesante ka qenë kjo, kur Gordana dhe Maria po nisim po qajnë bashkë me neve dhe na po bojmë, oa këto po qajnë. Ma ndej njona për i utheqseve aty në organizatë për i Prishtinës po të regonë. Tha, edhe në rize, kur ka taku Gordana një
një nan sërbe që i është vra djali, edhe ajo ka nis me qajt për djalin e vet, kur dana i është këthy, jo, ti s'ke drejt në Kosovë me qajt një person që është vdek. Këtu ka shumë njerës që kam vdek, e ka shumë fate gjdukna që s'janë zbardh ende. Mandena nisëm e i pa ato si kur njerës edhe. Në përfundim trajnimit, kur ne u duft me i dham për shtypje tona, unë po i them se një gja që unë e kumësu për i këti trajnimi është se luftën nuk e bojnë njerëzit e thjesht, po e bojnë politika e njerëzve të këqenjë. Edhe ma ndej Gordana dhe Maria po nisin me qajtë dhe po vinë po mputhin balë, ndështë ta një ndjenjë ose një empati që rallë herë një jetën tonë dhe mundësh me përjetu. Po, si do qoftë, ka qenë për atyne momenteve kur ti mundësh me i zhduk para gjykimet edhe mundësh me kuptu se jo kri njerëzit janë të këqe, po, si që thash, politika e njerëzve të këqe mundët me arderin atë gjendje sa me provu me shfaros një popull, ama jo njerëzit janë të këqe, jo kri njerëzit. Absolutisht, e kuptoj. Reza, aktualisht ja angazhuar në shumë punë të tjera, po bënë edhe projektet ndryshme. Na fol pak për aktivitetin tënd tani, me çfarë merret Reza? Unë si aktiviste loboj, punoj për drejtat e personave me aftësitë kufizune, që është ndoshta një fushë që unë e kam shumë për zemër edhe që është shumë e diskriminume, që ka shumë nevoj për me u përpich, me ngrit zanin, po përveç kësaj, ndoshta një gja që unë e identifikoj vetën edhe si që e thash edhe pak më herët, është kauza feministe ose barazia gjinore, ku ndërta hynë edhe gratë edhe unume gjatë luftës, që thash janë tana shkallume e t'lana, shumanash, e që nuk është një gja as pak pozitive. Po, kone fundit, ajo përveç aktiviteteve tjera që unë i bëj, jam të përpich me trajtu rolin e gruas, pozitën e saj që ajo sot e ka, edhe për mes shkrimeve, të i botu artikujt ndryshëm, na për gazeta, për talet ndryshme, e kështë. Reze, më fol pak për brezin tënë tani në liri. Si është rinia Kosovës tani në liri? E di që punoni shumë, jeni shumë aktiv, vazhdimisht ka projektet ndryshme, keni organizatat ndryshme, jeni një rini shumë e shëndosh, shumë e lirë, shumë e guximshme. Më fol pak për brezin e ri kosovar tani në liri. Po, në fakt është njona prej gjonave ma pozitive që ka Kosova, rinia, në veçanti në krye qytet, po, sigurisht pajdalu edhe qytet e tjera, se aktivitetet, iniciativat, nismat e ndryshme për qashtje komunitare nuk mungojnë as njëherë. Në është ta kjo është e mundër shkako që egzistojnë shumë organizata jo qeveritarët profileve të ndryshme, si që bisedume dhe maherët që falem për organizatat e personave me aftësitë kufizune që ka shumë e shumë, që imbrojnë drejtat e tyre, avokojnë për ta, po edhe që ju ofrojnë shërbime ditore. Mandej ka shumë organizata për të drejtat e grave, në veçantin kohën e fundit që fokusi është pikrisht këtu të barazia gjinore edhe është u banë ndoshta një luft të për e madhe që me provu me arrit të ndërgjegjësimi të vedia e njerëzve. Një gja që nështë atë dut me cik edhe që është shumë interesante se jo vetëm gratë po angazhohen për barazi gjinore, po njëjtë edhe burrat që është shumë pozitive, kur vullneti, do me thonë, është i shprehur prej burrave për me ndërhy me një qashtje që ata vetë e konsiderojnë se ka diskriminim, paragjykime ndaj grave, stereotipet pa fundme, e shumë gjëra tjera që e pengojnë një gru me qenë e sukseshme në karjera, po ku do qoftë. Rize, tani, më fol pak për projektin që dojnë i coshë së shpejti. Edhe ajo e ka për bazë periudën e kaluar të Kosovës. Më fol pak për këtë projekt interesant që ke iniciuar. Ti tregojmë edhe publikut konkretisht me qëfar me është. Ok, ka ardhë prej një kursi që onë ndjeka në Britaninë e Madhe, lufta e parë botërore dhe traumat,
ta și prej ati kursi unë tjesht u frimzova që me aktualizu ndoshta në Kosovë temën e luftës, sepse pamvarësisht një rinie tepër që shëndosh ose tepër aktive shumë të mirë, konsideroj se tema e luftës ka nis me u haru, ndoshta ma tepër ma shpejt se që duhet. Na, ok, si qenje njerëzore, duhemi me falë, ndoshta se ndryshe me shku para është e pamundur, ama me haru, nuk mendoj se duhemi me haru, për kundrazi mendoj se lufta du të me qenë themeli i përpjekjeve tona për me ndërtu Kosovën. Edhe projekti që tash në fakt e kam përfundu edhe po pres tash shpejti me fillu për me apliku, është traumat e luftës edhe reprezentimi i tyne në artë dhe letërsi. Që po mendoj se... Shumë gjë e bukur. Po, po mendoj se kam e qenë interesante dhe të paktën kam e mbajt temën e luftës aktuale ndoshta për një vetë. Ku vazhdimisht, muj për muj, kam e u përfol me individ ndryshëm që përfaqësojnë diçka prej luftës, si ta zonë doktor që kanë trajtu ushtar të plagosur, apo edhe civil, mandej psikolog që në Kosovë shumë pak u është kushtu rëndësi traumave të luftës, e artist tjerë që përmes artit kam bri me reprezentu dhimbjet e vujtjit që ata i kam përjetu. Shumë gjë e bukur, të komplimentoj, është zakonisht shumë dhe nëse duhet diçka mbështetje nga Maqedonia, ja ku na ke. Faleminderit shumë. Reze, po arrim dal nga dale dhe tek pjesa e fundit e bisedës, pjesa e fundit e emisionit dhe besoj është edhe pjesa më e bukur kur mosafiri na e vulos, një thënje motivuese dhe përpara se të kalojmë tek ajo pjesë ku ti do të na shkruash mesazhin tënd motivues, unë dua të pyes se tani çfarë frymëzon Rezën? Kush është motivi që çdo ditë të çon Rezën në mëngjes dhe e bën atë të jetë një vajzë shembull për gjithë brezin e vet? Unë mendoj se na është krejt na fëmijët e luftës që jemi dalë, që kemi mri me përjetu, me kalu luftën, me te i kalu. Mendoj se andra jonë, përpjekja jonë ma e madhe është me punu për me ndërtu Kosovën, me bo një vend më të mirë, po se cili na për sferat ndryshme. Unë për shembull jam qas edhe jam pozicionu në rolin e gruas në Kosovë, që po mendoj se është njëna prej pikave ma transishme që duhet me u trajtu edhe me u shtjelu. Kontribut jem është në këtë fush edhe mendoj se ka me vazhdu e që e përbohen edhe frymzimin tem për me bo gruën pozit ma të mirë se që është ajo tasht në shumë aspekte. Një kauz shumë e bukur, po një kauz gjithashtu shumë e nevojshme dhe mos në haro, e ja dhe këtu në shkup bëjt diçka tilë, sepse realisht mungojnë iniciativa tila, kauza feministe dhe iniciativa tila që ngrisin nivelin e femrës, ose tentojnë të fuqizojnë femrën në atë nivel që është tani. Atëre, Reze, nëse nuk ke tjetër gjë të shtosh, do të ngritemi së bashku dhe të alo mesajin tënë për më fund. Po, veç desha me komentu mesajin, do me thanë, është ndoshta një thanje që jo, onë e këmë kriju, po është një prej gjanave që gjithë të ditë e pasqyron aktivitetin tem, si kur tash, po e pasqyron edhe andrat e mijat ma hershme, si kur një fmi, e që është zogun mund të azësh, por fluturimin e ti kur. Shumë e bukur. Atërë ngritemi së bashkë kërëzë dhe ta shënojmë, ta kemi një mesaj pozitiv dhe motivues nga Rezja, edhe pse ditari ytë është jeve për jashtë zakonshme që do të mbetet një histori në popullit. Po mund të shkruash ku të duash, duhet ndim? Besoj psikologet kanë arsye për çdo gjë që bëjnë dhe çdo gjë që zgjedhin. Më trego se pse zgjodhen zyrën e kuqe. Përveç se që lidhet me flamurin, mendoj se është dashuri. Ta mbajmë si simbol, Oreze, se i keshim Ana Franku në Kosovës këtu.
Dashur, faleminderit shumë që ishe prezente. Ishte knaqësi shumë e madhe për mua që të kem në studio. Dhe uroj që të kem edhe shumë të rinj të tjerë nga Kosova që bëjnë gjërat bukra dhe janë motiv jo vetëm për të rinjët e Kosovës, por edhe për gjithë brezin e ri, edhe tute ne, por edhe në Europë. Faleminderit juve për ftesën, u ndjeva shumë mirë. Ishte knaqësi. Atëre, miq të dashur, ndajemi këtu nga motivi për të lënë një takim tjetër javën e ardhshme. Ju përshëndes dhe gjithashtu ju uroj nga zemra, por edhe në emër të Rezës, pavarësinë e Kosovës, pavarësinë e Kosovës tonë të dashur, që urojmë ta shohim në sukses edhe në gjëra sa më të bukura. Shihemi sërish javën tjetër me mysafir të tjerë. Miru pafshim.